Burrat e fëmijëra grave në Lezhë në marshimin e madh sensibilizues kundër sëmundjes së kancerit të gjirit. Të mbijetuarat dhanë mesazhe për forcë e kurajo në përballimin e sëmundjes. Përveç kancerit, unë kam gjëra shumë të rëndësishme në jetë. Kanceri nuk është asnjë gjë e rëndësishme. Në qofse do të bëjmë atë për të cilin jemi ne këtu sot, qofse do të ndërgjegjësohemi të gjithë dhe ta parandalojmë në kohë. Ministria, përfaqësues të trupit diplomatik e të zgjedhur vendor, ishin pjesë e aktivitetit. Ambasadori e Bashkimit Evropian, Romana Blautin, dhe numri 2 i ambasadës amerikane e vun theksin tek diagnostikimi dhe kurimi në kohë i sëmundjes. Ju lutemi që të bëni mamografin çdo vit. Perëndalimi i hershëm është shumë i rëndësishëm dhe do të thotë që të jetosh. Fatkeqësisht 50% e rasteve në Shqipëri diagnostikohen me vonesë. Kjo është një sëmundje plotësisht e kurueshme, por vetëm nëse kapet në fazat e hershme të saj. Shëndetja juaj varet nga ju. Një veprim i thjeshtë mund të shpëtojë jetën tuaj. Bëni rregullisht mamografi dhe konsultohuni me mjekun tuaj. Ministri i Arsimit Lidita Nikolla u kërkoi mësuesve në të gjithë vendin të japin të parat të shembullin. Vijoni më pas në çdo klasë ku ju studioni, ku ju ndani dijen dhe edukimin me nxënësit tuaj të flisni. Jo vetëm me nxënësit tuaj, por edhe mamat e nxënësve tuaj në mënyrë që ne këtë ta bëjmë një betejë të fituar fort. Betejën e parandalimit të kancerit të gjirit. Në kuadër të muajit kundër sëmundjes së kancerit të gjirit, janë bajtur aktivitete sensibilizuese në të gjithë vendin.